kthimi në titullin e romanit të famshëm të Eri Maria Remarque të vitit 1929, Azhë e re nga fronti i Perëndimit, dedikuar jetës së përditshme në llogoret e luftës së parë botërore, duke të përshtatshme për përvjetorin e parë të sulmit Hamas ndaj Izraelit më 7 tetor, ndërsa mediat mbulojnë çdo zhvillim të ri dhe befasues, vrasjen e liderit Hamas Ismail Haniyeh dhe liderit Hezbollah Hasan Nasrallah, pushtimi izraelit i Libanit Jugor, sulmi me raketa balistike Iranit ndaj Izraelit. Fakti është se po bëhen ato gjëra që kanë qenë gjithmonë. Potencialet që ishin prezente që në fillim po realizohen nga një këndvështrim më i gjerë historik dhe filozofik. Kritikët e Izraelit humbasin qëllimin kur pretendojnë se ai po dështon në misionin e tij për shkatruar Hamasin, dhe se po vret palestinezët dhe po shkatron Gazën. Le të kujtojmë strategjinë izraelite para 7 tetorit. Për vite me radhë ajo ka siguruar që fondet e huaja të shkojnë për Hamas për të mbajtur palestinezët të ndarë, duke parandaluar çdo përparim drejt një zgjidhjeje me dy shtete. Natyrisht Izraeli thotë se po vepron në vetëmbrojtje në Gaza, Bregun Perëndimor dhe Liban, por shumë varet nga mënyra se si dikush e përkufizon vetëm. Nëse Rusia pushton një pjesë të Ukrainës dhe shpall atë pjesë të Rusisë, a mund të kërkojmë më pas vetëmbrojtje kur shtyp ata që rezistojnë? Kur Gjermania pushtoi Belgjikën në fillim të luftës së parë botërore, një ministër belg thuhet se tha: "Çfarë do që historianët të thonë më vonë për këtë luftë? Askush nuk do të jetë në gjendje të thotë se Belgjika pushtoi Gjermaninë. Megjithatë, që nga pushtimi i Rusisë, respektimi i fakteve të vërtetuara nuk vlen më. Kremlini dhe aleatët e tij po bëhen gjithnjë më efektiv në pretendimin se Ukraina filloi konfliktin. Retorika izraelite nuk është ndryshe. Kur forcat mbrojtëse të Izraelit, IDF, nisën operacionin e kufizuar tokësor në Liban më 1 tetor, na u kujtuar përshkrimi eufemisti i Rusisë për pushtimin e saj si një operacion ushtarak special. Në të dyja rastet mund të perifrazojmë Groke Marxin. Mund të duket si luftë dhe mund të lëndoj gjithashtu si luftë, por mos lejonin që kjo t'ju mashtrojë. Kjo është vërtet luftë. Përsëri gjërat bëhen ato që kanë qenë gjithmonë." Në fund të korrikut, një grup ministrash, ligjvënësish, gazetarësh dhe komentatorësh izraelit dënuan një sulm të policisë ushtarake të IDF në bazën Sde Taiman në Izraelin Jugor, pas raportimeve të rezervistëve izraelit që abuzonin me të burgosurit palestinez. Bastisjet dhe arrestimet shkaktuan protesta të mëdha publike, megjithëse rezervistë të tjerë izraelit kënduan. Të tmerruar nga ajo që pan, ata pretenduan heroikisht se personeli i sigurisë në bazë po torturonte të burgosurit palestinez duke i sodomizuar me shufra metalike. Disa nga të burgosurit pastaj u gjakosën deri në vdekje. Megjithatë, në vend që të zemëroheshin nga krime të tilla, disa zyrtar izraelit u zemëruan me ata që ndoqën çështjen. Tani imagjinoni transkriptin e mposhtëm të debatit të Knesset, parlamentit, të transmetuar nga gazetari britanik Peter O'Born. "Kjo është çmenduri. Dikush në prokurori mendon se është e mundur të arrestojnë ushtarët për gjëra që u bëjnë terroristëve të nuk bas. Nuk mund të vazhdojmë si zakonisht. Të vendosësh një shkop në rektumin e një personi, a është kjo e likshme? Hesht. Po nëse ai është nuk ba, gjithçka është legjitime. Gjithçka." Ose merrni parasysh këtë klip nga një panel diskutimi në televizionin izraelit, i ndar gjithashtu nga O'Born. Ky skenari i imagjinuar është natyrisht i turpshëm. Por mbani mend romanin e Robert Harris, The Ghost, më vonë filmi i Roman Polanskit. Shkrimtari fantazmi Adam Lang, ish kryeministri i Britanik i moderuar sipas Tony Blair, zbulon se klienti i tij ishte mbjell në Partinë Laboriste, se CIA po e manipulonte atë gjatë gjithkohës. Duke komentuar zbulimin shok tmerr të librit, një kritik për Observer shkroi se ishte aq tronditës sa thjesht nuk mund të jetë i vërtetë. Megjithse nëse do të ishte, sigurisht që do të shpjegonte pothuajse gjithçka rreth historisë së fundit britanik. Ashtu si shpike e Harris, edhe vetë skenari imi neveritshëm zbulon logjikën e tangos së çuditshme të sotme. Nuk është e vërtet, por nëse do të ishte, do të shpjegonte gjithçka. Telefonata ime imagjinare nuk është pjesë e realitetit, por është reale. Meqense viktimat në parim lejohen të sulmojnë kundër, lufta i jep Izraelit një shans për të kryer spastrim etnik në Izraelin e Madh. Sipas ministrit të financave të ekstremit të djathtë të Izraelit, Bezalel Smotrich, emigrimi i vullnetar i palestinezëve në Gaza është një zgjidhje e vërtet humanitare për enklavën e rrethuar dhe rajonin. Paraleliteti midis Ukrainës dhe Palestinës është bërë më i fortë pasi disa zhvillime kryesore janë bërë të paqarta. Perëndimi pro-izraelit, veçanërisht Shtetet e Bashkuara, tani po e paraqesin mbështetjen e tyre për Ukrainën dhe mbështetjen për Izraelin si dy iniciativa në të njëjtën luftë globale, sikur Izraelit mos jetë ndryshëm nga Ukraina. Ndërkohë, në pseudo të majtën, shumë argumentojnë se sulmet fillestare nga Rusia dhe Hamas ishin masat justifikuara mbrojtëse në përgjigje të provokimeve dhe shtypjes historike, sikur Donetsk të ishte Bregu Perëndimor i Rusisë. Në rendin e ri botror në zhvillim, lufta në Gaza është pika e qendrore
që përmbledh të gjitha antagonizmat përcaktuese të epokës moderne. Gjithçka do të vendoset atje. Palestina është sot një simbol universal, një zëvendësuesi të gjitha mëkateve evropiane dhe burimi i antisemitizmit, tragjedia e Izraelit, i cili u krijuar për shkak të fajit evropian për Holokaustin, bëhet një simbol i shtypjes dhe kolonizimit evropian. Evropianët u dhanë të mbijetuarve atë tokë gjenocidiale që njerëzit e tjerë kishin banuar me shekuj. Është ai mëkat origjinal, i pashlyer, që përsëri pengon paqen dhe qetësinë në frontin e lindjes së mesme.